në vendin ton, koronavirusi dhe sëmundja që shkakton ai, ka shtuar ngarkesën në sistemin ton shëndetësor për shkak të rritjes së numrit të prekurve e për fat të keq dhe të atyre qytetarëve të cilët kanë humbur jetën. Sot unë jam këtu para jush për t'ju kërkuar mbështetjen tuaj për të miratuar këtë akt normativ të hyrë në fuqi me vendimin e qeverisë. E teksa prezantoj këtu këtë akt, shoh që disa nga ju, kolegë të nderuar, maskën nuk po e mbani. E nëse faleminderit zoti Gjoni, e nëse ju nuk e mbani maskën dhe refuzoni të mbani barrierën mbrojtëse që mbron ju, kolegët tuaj, familjarët tuaj nga ky infekcion, sigurisht që nuk mund të jeni shembulli më i mirë për t'u marrë për sa i përket masave që të gjithë së bashku duhet që të zbatojmë pikërisht për luftën ndaj këtij infeksioni. Në të dy spitalet, faleminderit zoti Lita që e vë maskën, nuk duhet t'ju mbushun mendjen duhet ta keni të mbushur, sepse kjo nuk është një masë që po e vë qeveria sepse duhet mbushi mendjen, kjo është një masë e propozuar nga ekspertët dhe e gjithë pranuar si një domosdoshmëri për uljen e riskut ndaj një infeksioni i cili është i rrezikshëm dhe është vdekje prurës. Në të dy spitalet e dedikuara për trajtimin e rasteve me Covid, të cilat aktualisht janë funksionale, ne kemi mbi 120 të shtruar, të konfirmuar me këtë diagnozë dhe me 10 të tjerë të cilët janë të dyshuar dhe janë të shtruar në këto spitale. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që shumë shpejt ne do të ezaurojmë kapacitetet e dy spitaleve të dedikuara dhe më pas do të shtrihemi në planin ton për të hapur spitalin e tretë e për të hapur spitalin e katërt. Ne do të bëjmë detyrën tonë, do të vijojmë të forcojmë kapacitetet spitalore. Por a është më e mira kjo? Është më e mira që ne të vijojmë të hapim spitale pafund, sepse na rriten të prekurit me Covid-19, apo është më e mira që secilit marrë përgjegjësinë individuale, të vendosi barrierën mbrojtëse prej tekstili, të vendosi maskën dhe të ulim të gjithë së bashku riskun për infeksionin dhe kështu edhe të infektuarit, sepse është shumë e thjeshtë. Ulja e numrit të infektuarve çon në më pak persona të prekur nga Covid, më pak persona të shtruar në spital, e rrjedhimisht më pak humbje jete. Sigurisht që kjo kërkon një mobilizim të gjithë qytetarëve dhe ne nuk duhet ta bëjmë vetëm për veten tonë. Duhet ta bëjmë për të afërmit tanë, duhet ta bëjmë për të gjithë ata mjek dhe infermier që sot janë jo vetëm sot, po ka 140 ditë që janë në krye detyrës, në vijën e parë të luftës me Covid-19 dhe që janë duke punuar 24/7 për të shpëtuar jetë. Le ta bëjmë për ata të cilët janë duke sakrifikuar për ne, ta bëjmë për veten tonë, për prindrit dhe fëmijët tanë, sepse sa më herët ne të zbatojmë masat, të cilat janë thjesht masa mbrojtëse, nuk ka sakrificë vendosja e maskës. Vendosja e maskës duhet kthehet në një rutinë të gjithë secilit prej nesh, ashtu sikurse vishemi në mëngjes, ashtu duhet vendosim maskën dhe duhet vazhdojmë jetën tonë në normalitetin e ri. Nuk ka më normalitet të vjetër. Ashtu siç ishim, nuk do të jemi derisa vaksina të na garantoj që do të kthehemi në atë normalitet. Por besoj që edhe kur vaksina të dalë, bota do të ketë ndryshuar dhe ne nuk do të jemi më të njëjtët. Ndaj, unë ftoj shumë që përveç se ta miratojmë këtë akt normativ, të gjithë së bashku të mundemi që t'i japim shembullin e mirë dhe të drejtojmë me shembullin personal. Faleminderit.